Faleminderit për mundësinë. Nuk e di si është procedura në komisionin tuaj, por sipas rregullores un kam disa pyetje, të cilat sigurisht që do t'i shoqërojmë me shpjegimin sepse po i bëj këto pyetje dhe kush është interesi im. Për ti të pastaj udhëni komentet tuaja. Kjo është rregullore e vjetër nga ky parlament që po. Edhe në seansa plenare kështu është. Bëhen pyetje, jemi për një pyetje. Ok, po e kërkoj fillimisht për procedurë për të ceruar diçka dhe ok. Po. Si doni se i bëj miksa. I bëj miksa, pamë. Për sa i për nëse mundë. Po. Pastaj po rrojë nga pyetja që bëhet diskutim në klasë. Jo, pamë. Dhe plotë bëj. Komisioni i juaj ka marrë marrëveshjen me sa kuptoj. Dje në orën 5, më sa thot. Po, komisioni juaj duke qënë se nuk jam antare e këti komisioni. Faleminderit. Në fakt, më vjen shumë mirë që debati i djeshëm në komisionin e edukimit ka shërbyer për një gjë, sepse desha të informoj kolegët që kolegët e komisionit tjetër kanë votuar një marrëveshje që nuk e kishin lexuar as të gjysmën që ju kanë sjell juve sot, kështu që është bërë një hap përpara. Dhe më vjen mirë që gjithë ai sherm që ose doin ta quani dje, shërbeu për diçka. Unë sigurisht shpërfitoj nga rasti që kam edhe kolegë të komisionit të edukimit këtu, i kërkojnë ndjes atyre kolegëve. Dhe, po, para shtrimi pyetje është, dhe do desha që këtë betej të vazhdojmë të gjithë së bashku dhe vjen mirë që ju keni marrë një pjesë të marrëveshjes, dhe pse nuk keni marrë të gjithë marrëveshjen. Pyetjet e mia për ministren, sigurisht që do të jem në çdo komision, pse mbahet sekret plani i biznesit? Pse mbahet sekret protokolli i bashkëpunimit? Pse mbahet sekret statusi i fondacionit? Kush është fondacioni për menaxhimin e Butrintit? Ju thoni një fondacioni ADF është pjesë e këtij fondacioni. Por është një fondacion tjetër, fondacionin për menaxhimin e Butrintit. Kur është themeluar? Kush statuti, akti krijimi të këtij fondacioni? Pse nuk i vjen në dispozicion edhe këtij komisioni, por dhe komisioneve të tjera përgjegjëse? A mund të trajtohet Butrinti si një biznes? Nga ana tjetër, po bëj pyetjet, pse ka ndryshuar forma e administrimit të Butrintit kur ishte i vetmi që nuk ishte dështuar sepse prodhonte para. Vetëm vitin e kaluar prodhonte 1.5 milion dollar. Ishte i vetmi që prodhonte para. Keni parasysh, kemi pas vit pandemik etj., por ka pas gjithmonë është nga i pari i prodhimit të paras. Pse shitet si sukses që ne do të marrim nga këto të ardhura 0.5 deri në 2% për fondin e kulturës, kur ke marrë 100%, sepse të gjitha të ardhurat e Butrintit shkonin në Ministrinë e Financave. Dhe Ministria e Financave i alokonte tek Ministria e Kulturës. Ju do thoni që tani po qenë të fondi, po, sepse ishit në drejtën tuaj të qonit edhe më përpara te fondi trashëgimisë kulturore, te fondi i çfarë të donit ju brenda Ministrisë Kulturës, sepse e bëni ju buxhetin. Si mund t'i thoni shqiptarve sot që është sukses që mbasi i merrnin Butrintit 100% të ardhurave, është sukses se do t'i marrin 0.5 deri në 2% të ardhurave? Si do të shpjegoni faktin që me që jemi dhe në komision e jashtëm,
Kjo formë e re menaxhimit të UNESCO-s është në shkelje të Konventës së Parisit. Është në shkelje të Konventës së Parisit, konkretisht ajo që përcakton rolin e padiskutueshëm parsor të shteteve anëtare, të njohura si shtete palë, në administrimin e pasurive kulturore dhe natyrore në territorin e tyre. Dhe si till, vet ligji që e mundson këtë gjë, sepse ju e keni mundsuar këtë gjë me ligj. Me ligjin e ndryshuar me ekspertizën e ADF-s në vitin 2018. Vet ligji është antikushtetues. Megjithatë, për këtë duhet të marrim masat tonë. A gjykoni ju se thatë këtu në këtë komision që është bërë një plan i menaxhimit të integruar të butrintit 2020-2030, po nga AADF, dhe ky plan kishte për qëllim që e gjithë zona të trajtohet bashkarisht, të gjithë zona pasurit natyror. Ndërkohë që me koncesion keni dhënë vetëm zonën A, pra fondacionit jepni vetëm atë që jepen lekët, biletat, nuk merë edhe pjesën tjetër të pasurisë natyrore, sepse aty janë paratë, dhe unë e kuptoj shumë mirë, po si e justifikoni ju? Imaginoni zonja ministre dhe andjeni krenare që kompania Prince and Pierce, e cila ka bërë me në planin e menaxhimit integruar të butrintit, paguar nga AADF, nuk ka marrë dhe nuk ka përfshirë asnjë ekspert dhe studius shqiptar. Mendoni se është një gjë normale? Është qasja e durë që duhet kemi ndaj pasurisë tonë kombëtare, ndaj trashëgimisë tonë kulturore, që ekspertët shqiptar, arkeologët shqiptar, studiusit shqiptar të mos ishin përfshirë fare në planin e integruar të menaxhimit të butrintit? A mendoni se është normale që arkeologët dhe studiusit shqiptar të marrin leje te një fondacion i huaj për të kërkuar historinë shqiptare? Sepse do të ketë menaxhimin e plot ky fondacion i huaj. Në këtë rast është mund të jetë amerikan, nuk e dim, pa parë letrat e fondacionit, por në rast tjetër mund të jetë rus, grek, se hapet rruga çdo njeriu, pra kalane e Gjirokastrës ta marri një fondacion grek, kalane e Krujës një fondacion turk. Pra kjo është pyetja. A është normale për ju, pra gjykoni normale që ne t'ja japim një fondacionit të huaj dhe studiusit shqiptar t'i kërkojnë leje një fondacionit të huaj për studiuar historinë shqiptare? Kjo është pyetja. Pyetja tjetër, dhe me që jemi dhe në komisionin e jashtëm dhe kuptohet shumë. Për shembull, zonja ministre, në atë gjysëm marveshje, në fakt, mund të shikojnë dhe kolegët, atje nuk ka as vull, as firmë, as firma e ministres, as atyre janë një dokument i krijuar me 30 mars nga studio Tashko e Mpustina, e tregon vetë PDF-ja. A mund na thoni, zonja ministre, si është përzjedhur ky fondacion? Apo është paracaktuar që do ta merrte ky, bëhet plani që ta marri ky dhe e merr ky? Apo u hap në një garë dhe ne nuk e dimë, edhe mund kishte edhe fondacione tjera që konkuronin edhe e ka fituar ky fondacion që ne se dim kush është, po e dini ju dhe do na vini në dispozicion të gjitha. Kush e ka paguar studion Tashko e Mpustina? Sepse thotë që është bërë me një sponsorizim. Po. Nëse mundem që ta mbaroj. A kemi mundësi në atë pak rreshta që keni vendosur tek marrëveshja, nuk keni asnjë fjalë se kush e bën auditimin?
e këti fondacione. Sepse nuk jeni vënë dokumenta në dispozicion. Ndaj duhen dokumenta në dispozicion. Kush është bordi i drejtorëve të këti fondacione? Dhe jo si që thoni ju. Po si që kanë dokumenta dhe ne duhet kemi dokumenta. Për shëmbull në planin e menaxhimit integruar të parkut kombëtar të Butrintit, kompania studimi i bërë nga ADF, që mendohet që mund të jetë edhe pjesë e fondacionit që do të menaxhojë, thotë zonja ministre që Butrinti është vendi i një kolonie greke. Dhe pyetja ime është, a kontrolloni ju dhe a do të kontrolloj ministria tabelat që do të vendose në Butrint, botimet që do të bëhe në Butrint, përdorimi i Butrintit nga ky fondacion? Pyetja tjetër, jepni menaxhim në të gjitha format dhe jepni akses fondacionit që të marri të gjitha lejet dhe licencat, të gjitha lejet dhe licencat në ministri. Një nga lejet që ju parashikoni është leja e ndërtimit. Sigurisht në atë pak informacion që keni bërë publik, duket që një nga gjërat që do ndërtohet është qendra e vizitorëve. Deri tani, vizita në Butrint ka qenë për Butrintin. Me sa duket, planifikohet që të bëhet, si do jetë kjo qendra e vizitorëve, planifikohet të bëhet një godinë që të bëhen foto të Butrintit brenda Butrintit? Dhe a ka ndërtime të tjera që ju i lejoni fondacionit, sepse i lejohet ta përdorin në gjitha forma? Që do të thotë, a do të ketë aty restorante? A do të ketë aty bare e tjere, pra mund të përdoret Butrinti për dasma, për vaki, edhe për çdo gjë tjetër fitim prurse që mund të mendoj fondacioni që i jepni ju? Nga ana tjetër, zonja ministre, keni vendosur që fondacionit të jepni 2 milion dollar, të cilat janë fond i aktual, si që thante edhe ju në komision, fond aktual i Butrintit. Pra, Butrinti, kanë zirë para, është fond aktual, i keni ju. Pse nuk i keni vënë ju në përdorim këto para dhe ja transferoni tani një fondacioni dhe thoni që do marrë edhe një grant po nga ADF-ja, pra thoni që ADF-ja do t'i japi grant vetes vet, sepse është po ADF-ja, thoni ju që është fondacione, dhe ADF-ja do t'i japi grant ADF-s për menaxhimin e fondacionit. Pak e çuditshme, megjithatë mund të jetë. Në VKM-n që ju keni për krijimin e fondacioneve, parashikohet që fondacioni që krijohet, sepse ne kemi rastin e këtij fondacioni që se dim, por do të kemi raste edhe të fondacioneve të tjera. Fondacioni që krijohet, fondacioni që krijohen, në këtë rast tjera që mund të krijohen, duhet që të kishin ekspertizë dhe eksperiencë në menaxhimin e pasurive kulturore. Sqaroj, në menaxhimin e pasurive kulturore. Pra, jo thjesht në financimin e tyre. Pra, mund të kesh dhënë para që ta bëj dikush tjetër diçka, por në menaxhimin e pasurive kulturore. Dhe në djenin time, përsëri nuk e di fondacionin, se duhet na vini në dispozicion aktet e themelimit, statutin, kush e përbën bordin e drejtorëve e tjerë, përsëri në djenin time, nëse është ADF-ja, nuk ka menaxhuar
pasuri kulturore ndonjëherë. Ka financuar projekte, por nuk ka menaxhuar pasuri kulturore në Shqipëri. Përsa i përket çmimit të biletës, thuhet që e vendos fondacioni dhe ka të drejta indeksoj, ka të drejta risa të deri në 30% mbi vlerën e indeksuar. Pra, Butrinti që prodhon sot mjaftushëm para dhe me atë biletë që ka, do t'i rritet bileta dhe do prodhoj edhe më shumë para për këtë fondacionin, i cili do t'i shpenzoj, sepse do t'ket dhe zërat e veta, dhe mos u çuditni pastaj që kur shikojmë edhe shpenzime për benca, për bileta avioni, siç na ka ndodhur me hetimet të tjera parlamentare. Zonja ministre, a e keni ju dhe a mund t'a kemi ne dhe duhet t'a kemi ne kontratën e sponsorizimit të lidhur me studion ligjore Tashko and Pustina? Dhe, zonja ministre, në setin e parë të pyetjeve, që mundua të mos bëjmë më shumë se 20 ca pyetje, a gjykoni ju, zonja ministre, se kur administrohet pasuria kombëtare, trashëgimia kulturore, identiteti kombëtar, Ministria e Kulturës duhet të bëj betejë për ta administruar sa më mirë për të qenë në krye të punës? Dhe, zonja ministre, duke dhënë gjithë pasurinë kulturore me koncesion, duke dhënë gjithësitë, duke hapur rrugën për ta marrë fondacione, duke dhënë teatrin me PPP, për çfarë do ekzistoni ju? Për çfarë do të paguajmë ne një ministri kulture dhe ju, kur do t'i jepni gjithë menaxhimin hap pas hapi fondacioneve, organizatave, shoqërive, PPP-ve, dhe ne pastaj do të paguajmë edhe ju dhe ata? Qofse se bëni dot, është shumë e thjeshtë, e shkrim Ministrin e Kulturës. Dhe tani qendrimet tuaja politike i bëni në diskutimin tuaj. Po, se pyetja ime është, a e mendon zonja ministre se po që mos u mbasim nga fokusi dhe ju lutem pyetjet të cilat kanë bënë me projekt ligjin. Mbas rregullores së parlamentit ne kemi një detyrë që është raporti i kësaj marrëveshje me legjislacionin në fuqi. Megjithatë ju keni bërë shumë pyetje të cilat padyshim nuk mund t'japim përgjigje ministrit kur ju thoni a janë partnerët e ministrisë të lojale dhe të besueshëm. Kjo është një pyetje që nuk mund të marrë përgjigje. Ju në qoftë se keni dyshime, rruga dihet pastaj ka një rrugë tjetër. Nuk kam dyshime, thjesht se di kush janë partnerët. Jo, dakor, dakor. Nëse ju keni dyshime për lojalitetin e partnerëve, keni drejt në komisionet parlamentare, bëni pyetje si deputete për shumë gjëra, për materiale që ju duhet në shërbim, po ne nuk mund ta bllokojmë me këtë linjë, mund të flisni kur të keni diskutimin, jeni pa limit. Te pyetjet ju lutem fokusohemi që të kemi edhe ne përgjigje nga institucionet. Un për interesin e komisionit, për interesin e opinionit publik. Pastaj diskutimi juaj është padyshim e drejta juaj që mund të jetë 360 gradë. Zoti Klasi, ju falenderoj. Dhe un i mbarova pyetjet e drejtanishme. Faleminderit.